Praktika e grupeve të modifikuara parlamentare ka vijuar dhe këtë sesion të rikuvendor në dalim nga sesionet e kaluara parlamentare kur të dy forcat e mëdha politike, Partia Demokratike dhe Partia Socialiste dhuronin deputetet e tyre për të mundësuar krijimin e grupeve parlamentare për partit aleate, të radh duket se është vetëm Partia Demokratike që i ka rënë bara që të jap një dorë aleatëve. Fal kësaj praktike dhe Republikanët dhe Partia e Çamëve do të jenë të përfaqësuar në kuvend me grupet e tyre. Tre deputet të Partisë Demokratike, përkatësisht Besnik Dusha, Betri Hoxha dhe Gjovalin Kadeli, do të jenë pjesë e grupit parlamentar të Partisë Republikane, i cili do të kryesohet nga krye republikane Fatmir Mediu, ndërsa Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet do të huazojë dy deputet nga Partia Demokratike, përkatësisht Alban Zenelin dhe Gjovalin Bxhedën, për të formësuar grupin e saj parlamentar, i cili do të drejtohet nga kryetari Shpëtimi Drizi. Praktika e huazimit të deputetëve për krijimin e grupeve parlamentare nga ana e subjekteve politike ka të bëjë me faktin se sjell më shumë përfitime, qoftë financiare, qoftë minutazhi për diskutim në kuvend. Pak muaj më parë pati një nismë të republikanëve për të krijuar një grup të madh parlamentar duke huazuar si përbërje deputet të partive të vogla, por fakti që këto subjekte kanë zgjedhur të kenë grupin e tyre kuvendor provon se nisma e republikanëve nuk u mbështet nga subjektet e vogla politike që janë pjesë e parlamentit.